Austria mbetet një nga mbështetëset kryesore për anëtarësimin e Shqipërisë dhe gjithë Ballkanit Perendimor në Bashkimin Europian. Ky konfirmim është artikuluar nga Ministrja Federale për BE-n dhe Kushtetutën e Austrisë, Karoline Edtstadler, gjatë konferencës për shtyp me Ministren e jashtme, Olta XhaçkaKA. Nëse do ndalemi këtu e nëse nuk e përshpejtojmë këtë proces të gjithë humbasin, e kjo është arsyeja pse jemi avokat për mbajtjes së konferencës së Parë Ndërqeveritare për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut. Ju po bëni shumë për t'i treguar BE-s se doni të shihni hapat e mëdhenj. Ju jeni angazhuar sidomos në shtetin e së drejtës, e shteti i së drejtës e institucionet e forta janë shtylla e një demokracie të qëndrueshme dhe bashkimit evropian. Pra shkosa vendet e Ballkanit Perëndimor nuk janë pjesë e BE-s. Ky projekt nuk është i plot. Nuk duhet flasim për procesin e anëtarësimit, por duhet plotësojmë hendegjet. Ju jeni të rrethuar si rajon nga anëtarët e BE-s e meritoni perspektivën atje, e ne po luftojmë për këtë. Topi në fuqën e Bashkimit Europian e hodhi dhe Ministrja Xhacka, e cila ripërsëriti në fakt ato që është thënë prej vitesh. Shqipëria i ka bërë detyrat e saj. Shqipëria, edhe pse në kushtet e një viti të vështirë nga pandemia, e vijoi angazhimin e saj duke dhënë rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore të identifikuara në përfundimet e Këshillit Marsit të 2020-s dhe duke plotësuar të gjitha kushtet e vendosura nga Këshilli për mbajtjen e konferencës Parë Ndërqeveritare. Tashmë është rradha e Bashkimit Europian për të vlerësuar arritjet tona konkrete duke filluar konkretisht bisedimet e anëtarësimit. Ministrja Edtstadler u ndalte tek procesi zgjedhor i 25 prillit. Ju sapo keni pasur zgjedhje, duat ju them për gëzime për zgjedhjet e 25 prillit. Tash shpresoj që mund të forcojmë marrëdhëniet tona dypalëshe, të punojmë me ju e me të gjitha forcat politike në Shqipëri për një objektiv, për një perspektivë të besueshme për Shqipërinë e vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të hyrë në Bashkimin Evropian. Ministri austriake për BE-n dhe Kushtetutën në fund u ndalë tek pasaporta e vaksinës, ku konfirmoi se vendi i saj kërkon që dhe Shqipëria të përfshihet në grupin e shteteve në momentin që Bashkimi Evropian do të vendosë miratimin e saj.